pretendoj se është kërcënuar në zyrën e saj. Rudina Ajdari pa thënë emra konkret, deklaroi nga foltorja e kuvendit se kërcënimet i ishin bërë në zyrën në kryesinë e kuvendit. Për të garantuar sigurinë fizike, ajo tha se i kishte kërkuar zyrtarisht kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi shtimin e punojësve të sigurisë në ambientet e parlamentit. Nuk mund të ndodhë sot që në 2019 deputetët të kërcënohen. Është e papranueshme që një femër të kërcënohet. Kam patur raste në zyrën time, kur persona kanë ardhur në zyrë dhe më kanë kërcënuar. Nuk mundet që kjo të ndodhë më. Ka ikur ajo kohë. Ju lutem, zoti kryetar, më duhet një përgjigje në lidhje me atë shkresë dhe të merren këto masa sa më shpejt jetë të mundur. Ndoshta duke ju referuar edhe atentatit që është bërë të atit Azem Ajdari, në shtator të vitit 1997, kur në sallën e kuvendit u plagos me armë nga Gafur Mazreku, Rudina Ajdari insistoi në shtimin e sigurisë me qëllim që të evitohen viktima në parlament. Ju lutem, zoti kryetar, merrni masat përpara se të kemi ndonjë viktim këtu në parlament. Ju kërkoj dhe një herë që si që janë këtu masat përballë kuvendit të Shqipërisë, të kemi po të njëjtat masa në kryesinë e kuvendit. Asnjë deputet nuk duhet të hyjë pa u kontrolluar mirë. Asnjë deputet nuk duhet marrë përforcime me njerëz të tjerë dhe të shantazhojë deputet të tjerë. Kryi parlamentari Gramoz Ruçi më njëherë deklaroi se kërkesa i është dërguar Ministrisë së Brendshme, përgjegjëse për garantimin e sigurisë në kuvend. U kam kërkuar punojësve të shërbimit që brenda sallës kuvendit dhe godinës kryesisë së parlamentit, punojësit të shërbimit të bëjen detyrën e tyre sipas ligjeve dhe udhëzimeve përkatëse me të gjitha ato shqetësime që ngritët juve. Dhe nga ana tjetër, në mënyrë të posaçme, kërkesën tuaj e kam përcjell, duhet i ketë vajtur, besoj sot, ose ditën e shtunë se ka qenë ditë pushimi, duhet i ketë vajtur Ministrës së Brendshme që sipas statusit deputet dhe kërkesës, të merren masa për shqetësimet që keni ngritur në shkresën që më keni përcjell dhe që trajtuat edhe këtu në seancën e parlamentit. Pak ditë më parë Rudina Ajdari përmes një postimi në Facebook ishte akuzuar Korablitën, deputetin opozitar, se kishte kërcënuar ligjvendësin Fationa Dimitri. Vetlita në prononcimin për mediat mohoi të ketë kërcënuar dikë. Siç e thoi pat, zonja Ajdari adresoi kryetarit kuvendit, cili është njeriu kompetent. Unë jam koleg me zonjën Ajdari, jam deputet si zonja Ajdari dhe nuk përgjigjem për sigurinë në kuvend, përgjigjem strukturat e sigurisë. Unë me zonjën Ajdari shkojmë dhe takohemi në zyrë për ditë. Me gjakgjësie si për thurën, të gjem pas ska, ne jemi kolegë, s'ka asnjë problem. Nëse ka terren për kërcënim, jam në njësoj si zonjën Ajdari, mund të jemi kërcënuar dhe unë. Por ju nuk keni qenë? Ja. Rudina Ajdari nuk ka bërë me dije nëse do të ngrej padi penale pranë institucioneve vilizbatuese ndaj personit që e ka kërcënuar, apo do të mbetet vetëm në kërkesën për shtim të punojësve të gardës me qëllim sigurimin e integritetit fizik të deputetëve në parlament.